Por ndërsa rrugët e Buenos Airesit janë mbushur me tifoz për të mpritur kampionët, çfarë ndodh në rrugët e Katarit, në rrugët e Dohas apo edhe në qytetet e tjera të Katarit, vendi i mikpritës i këtij kampionati botror? Un kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente ekonomistin shqiptar që jeton dhe punon në Katar, Hurmet Kadria. Hurmet, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje dhe mirëmbrëma nga Katari. Atëre gati 2 ditë nga përfundimi, 2 ditë nga përfundimi, fix 2 ditë janë i kampionatit i finales së madhe, kampionatit botror që shënoi dhe fundin e këtij kampionati. Çfarë ka mbetur në Katar? Si është atmosfera tani? Tani, si fillim, ky ishte një kampionat shumë i veçantë, u mbylli shumë mirë, domethënë pa incidente. Edhe atmosfera është ndjerë shumë, domethënë në Katar, nuk e di, u mbush javën e fundit me tifozë Argentinas, çdo vend, stadiumet, fanzonet, kudo. Në fakt, Argentinasit kanë qenë shumë që nga dita e parë, por mund të themi që nga gjysmë finalja, pasi fitoi me Kroacinë deri në ditën e fundit, pa deri në finale, Argentinasit ishin në çdo vend. Sikur e kanë parashikuar, kanë qenë tifozët më besnik. Ndoshta lutjet e tyre ose edhe Maradona nga Real i kanë ndihmuar, nuk e di, por më thonë mund të themi që ka qenë mbi 10 fish më shumë se tifozët e Francës. Pra gjatë gjithë kampionatit botror kanë qenë më të shumtë apo nga gjysmëfinalja, le të themi. Kur arritën në fazën e gjysmëfinaleve. Gjatë gjithë botror. Gjatë gjithë botrorit, e kam thënë edhe në intervistën e parë, kanë qenë më të shumë tifozët nga Arabia dhe nga Argentina. Nga Arabia, nga dhe nga Argentina. Kurse gjatë patjetër, kurse gjatë javës së fundit, domethënë ashtu, besoj mbi 100.000 tifoz. Ja, dhe u shpërblyen. I kënduar plot nga Katari me këtë finalen e madhe. Tashmë, si ka qenë atmosfera këto dy ditë? Këto dy ditë është ndjeshëm. Më thonë që kanë ikur gati të gjithë, kanë ngelur vetëm shumë pak tifozë nga Argentina. Dhe më thonë pjesë të tyre kanë ikur. Ishin mësuar me zhurmë për gati një muaj. Me atmosferë, me adrenalin. Jo vetëm që mësuar me zhurmë, por ishin aq shumë Argentinës sa që mjaftoi, dhe më thonë që shumë arab të kishin mësuar dhe këndonin këngët e Argentinës, fillon duke këndonë dhe spanjisht. Ndërkaj gjithë shka Karik është ka vijuar me ishë rikëthyre normalitetit, le të themim. Bas përfundimit kampionatit. Edhe rrugët janë hapur, disa rrugë që ishin bërë vetëm për fansat, janë hapur sot dhe me thonë, kërë që i bje që tani për këthemi prapë një muajnë vrava, kërë ishin. Si është komentuar, si kanë komentuar mediat këtë kampionat, çfarë i solja i Katarit? Në këtë kampionat unë mendoj që janë realizuar disa ëndra, më saktë është realizuar ëndra Argentinasit, ëndra e Mesit, është realizuar ëndra shumë arabëve, shtetasve arabë, ëndra e Middle Eastit, e lindjes mesme, sepse kjo është, domethënë, kampionati i parë botror që realizohet në lindjen e mesme, edhe u realizuar shumë mirë, pa incidente. Është realizuar sipas pritshmërive, sipas pritshmërive që kishin. Mendoj se po, edhe realizuar madje më mirë se çka kanë pritur, duke menduar që është hera e parë, domethënë që organizohet diçka tillë. Megjithëse në Katar janë realizuar disa herë Kupa e Aziz. Por më themi që kjo është një event shumë herë më parë. Sigurisht, është kampionati botror i sportit më popullor në mbar botën që është futbolli. Ndonjë detaj, diçka që nuk shkoi ashtu siç duhet, që është vënë vëmendje gjatë këtyre dy ditëve, pasi kur mbaron gjithçka, atëherë bëhet dhe bilanci. Po, nuk e di tamam, por mund të themi që mund të ketë qenë pak rëmuj, me qenë sa shtet i vogël dhe me qenë sa është hapësirë e vogël për të pyetur, domethënë 2 milionë si për fansa, është hapësirë e vogël. Edhe mund të themi që kishte domethënë trafik në çdo vend, në fan zonë. Ka paralizuar disi jetë normale? Po sigurisht, sepse unë nisëshim për shkuar në stadium gati 5 orë para, që të tjenë në orarë. Janë lejuar, ka pas të rase, jo, pak po shumë rase, fatikisht, me haja kartë, me sa kam dëgjuar për këta që janë international, se për ne që jemi në Katar, i kemi bërë shumë kolloj haja kartë, pa se pa haja kartë nuk lejohet të vije.
edhe nga disa shtete, disa shtete të caktuara, nuk e kanë bërë dot hajakarden, edhe pse i kanë bërë aplikimet në kohë, edhe nuk i kanë bërë dot, paska në radun Katar. Edhe Nuk ka pas diçka e disa raste fundit që thonë, po. pa tjetër. A ke takuar dhe shqiptarë që kanë ardhur si tifozë, vetëm për të parë ndeshjet, jo që jetojnë dhe punojnë aty? Si tifoz, jo, kam takuar vetëm këta që janë VIP-a, që i njohim, ne, i e kam takuar, do me thonë që i kam parë, po që nuk e kam takuar. Edhe pjesën tjetër pastaj janë të gjithë shqiptarët që i kam njohur unë. Po si tifoza nuk kam takuar tjetër. E qartë. Mirë, Kurse Argentinas, po? po, Argentinas i jam ullër edhe në kafe me ta, edhe më ka bërë përshtypje dhe me thonë se të marrësh një iniciativë, të bësh 20 orë fluturim nga Argentina këtu, shpenzimet ju e dini vetë si janë këtu në Katar, aq më tepër për akomodimet edhe çmimet e biletave. Edhe të rrin gati një muaj disa tifozë dhe me thënë se Argentina nuk ka dhe se shquhet për një shtet shumë i pasur. Por që e dashurojnë dhe me thënë këtë sport edhe mua prandaj më bë shumë qefi që kishte aq shumë fansa edhe ishte gjenaf që se Duke si kur zdo fiton. jetojnë për futbolin dhe kjo u shfaq edhe nga mënyra se si e pritën, se si pritën kampionët, gati Atjet. 1 milion Argentinas në rrugë. E dashurojnë dhe duket si kur... Unë isha, po, edhe pas i mbari finalja, isha dhe me thonë aty, aty ke bulevardi, kur erdi autobusi me skuadrën Argentinës. Pra, kanë netur të gjithë, ishin ca me fëmijë të vegjël, po që kanë netur kanë pritur deri në orën 2 e mëngjesit me orën e Katarit, dhe me thonë, deri sa erdhen ata. Pra, s'kon të askur në shpi, po prisin gjithë Argentinë. Mirë, Hurmet, unë të falenderoj shumë për detajet që na përcolle, që na erisolle dhe njëherë atmosferën e botrorit në studion e lajmeve në Euronews Albania. Faleminderit nga Tirana. Gjithë Faleminderit dhe mirat. nga unë, faleminderit që kisha mundësinë. Faleminderit.